Si i bëhet, thotë, se këtu në shpinë time, thotë, çdo gjë po na shkon ters, si në punë, si në para, e gjithçka. Terslliku është një diçka që s'matet dhe s'ka arsye të jashtëzakonshme. Gjërat shkojnë ters kur njeriu është larg Zotit. Gjërat shkojnë ters kur në shtëpi nuk adhurohet Zoti. Gjërat shkojnë ters kur njerëzit i kthejnë shpinën Zotit. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Kush i kthen shpinën Zotit, jeta e tij do të jetë danka, e vështirë. Jo e këndshme. Walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw la fatahna alejhim barakatin min as-sama'i wal ard. Sikur njerëzit të tregoheshin të devotshëm, do t'i çelnim dyert e qiejve dhe tokës me bekime. Kështu që nganjëherë ne e kërkojmë tersllikun nga jashtë, po mund ta kemi mrena. Mund të jemi ne ai tersi i këtij muhabeti, se jemi larg Zotit, jemi larg namazit. Ose harami në shpijat tona është bërë ka bo vend, është ul këmbëkryq. Pra, përpara se me e kërku të keqen nga jashtë apo tek të tjerët, duhet të shofim mos është e keqja prej nesh. Mos jemi ne terslliku, paudhësitë tona, gabimet tona, shthurja jonë, padrejtësitë që mund t'i kemi bo njerëzve të tjerë, lutja e dikujt që është pranu, e s'na bohet jeta marë dhe mirë. Kështu që përpara se të kërkojmë, jo po mësyshi, jo po mos na kanë bo naj gjo, jo po kështu, jo po ashtu, duhet me pa herë ke vetja. Me kontrollu situatën, me morë situatën kontroll. E nëse çdo gjë pastaj këtu është mirë, atëherë duhet parë nga jashtë, që mund të jetë sebepi naj mësyshi, mund të jetë sebepi naj magjie, apo, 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 etj, etj. Po unë them se ka shumë arsye të mbrendshme për të zgjidh ne situatat dhe problematikat. Ka shumë arsye të mbrendshme. Kështu që inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata të ndryshojnë. Pra mos prit mrekulli nëse nuk fillon ndryshimi nga vetvetja, nga familja, nga shpia mrena e pastaj prit prej Allahut xhelle xhelaluhu. Ama mos harro dhe atë që e thash pak më lart, shif se mund të jetë naj padrejtësi që i keni hy në hak dikujt e mund të jetë pranu naj dua dhe naj lutje e s'ngreni kokë. Pra të gjitha këto duhen parë seriozisht.